madje edhe në Prishtinë, në mbledhje përbashkët me qeverinë e Kosovës. Një projekti që ndisur nga mjeshtrat e njërës për kompanive më të mëdha prestigjioze ndërkombëtare, holandezja Royal Haskonik, me cilin kemi hapur me këtë projekt jo vetëm një dritare, nga ku mund shihet një ardhmë e ndritur për Shqipërinë e për Kosovën, si partner në këtë vepër madhështore për ekonominë e së ardhmes, po dhe një kanal bashkëpunimi me NATO, që ka shprehur interes të lartë dhe me cilin po diskutojmë për përfshirjen në financimin e seksionit ushtarak të Portit të Ri. Po kur thonë, do na lënë Shqipërinë pa port tradhtorët, kujtoni se e thonë sot, e kanë thënë gjithmonë. Dhe çka kanë vërejtur ata cilët kanë bajtur shënim për ta, është se për portet ankohen më shumë ata që s'din not. Nuk e them unë. Mërziten tonë, ç'është kjo gjuhë? Kjo është gjuha e mësuesve të mi. Dhe sot kam ardhur t'ju flas për mes tyre. Unë thjesht lexoj. Ata ju kanë njohur, ata ju kanë parë, ata ua dinë mirë kokën dhe shpirtin. Po si mor do e lëmë pa port, si do e lëmë pa port, si do e lëmë pa port? Kur e para është e shkruar, puna nis me fazën e parë që është jashtë port. Aty ku sot ka vetëm plera, ferra, dhe do hapet një plazh i ri dhe do të bëhet bloku i parë. Si do e lëmë pa port kur kontrata është e qartë, se të gjitha spostimet nga porti i vjetër, i aktivitetet tregtare, që janë aty të koncesionuara më parë, nga qeveria e Napoleonit të Gjirizave, do të vazhdojnë të pandërprera deri kur të jetë gati porti i ri. Janë të shkruara në marrëveshje. I din dhe këta. I din. Po tani ndryshon puna. Se tani u duket të tërve me mufo e me qufo deri tek Napoleoni i Gjirizave dhe dervishi i Spiunve, që lodra Shqipëri për të cilën po japin e marin si të marrë që ta rilyen me vajguri, po u largohet, po ikën lartë, fryjnë i zjarit si një vajgur, sepse si që thonë ku do me zveti, po e bëjnë dhe këtë rama i ku dursi, se marrë më kur ta shikojnë me dylbi. Levantinët, si janë një grush që shërak, po janë një turm që vete duke rështuar nga mëson Faik Beu. A nuk e shojmë dhe ne për ditë e për ditë? Se sa drejt ka i kur na thotë, sa më tepër të shtohet numri tyre, aq më tepër përhapet ideali i një shoqërie për cip, dhe paksohet ideali i një shoqërie për rënjë. Që kur i shej dëgjon të turren me gurë me baltë, për të mbrojtur më mëdheu nga ty, deri dhe ata dy, njëri sa po dalë për Gjirizave për sëri, dhe tjetëri sa po zbuluar me Spiunë, dhe thua me vete, o Zotë, po si ka mundësi. Habitet njëri ju vetë me vete, po djeli im Zotë Nolit, i njifte, dhe i dinte. Si i njifte dhe si i dinte, ajde ma thoni ju. Citoj, për këta të dy, citoj, nuk janë fjalët e mia. Këta njerëz kanë mbajtur kur do erë në Shqipëri rekordin për vrasje dhe për grabitje. Gjetë, fjala vjen në Amerikë, do t'i kishin shpërën që prekohen në fron elektrik. Në Shqipëri të re, jo vetëm mberohen procesin dhe patriotizmë, duke kujtuar se me thirrur roft më mëdheu, do të shplahen nga gjaku dhe nga hajdutësitë. I dinte pa i dinte dhe i njihte që të shkeme të djeli i para luftës, se këta ishin, këta janë, të njëtët, po janë ata pra. Dhe më vjen keq që shumë kush kujtonë se unë këtë e them si metaforë, më besoni, është shkencërisht e provushme, janë të njëtët, që mu si pyk i rinë Shqipërisë me sajdet ardhmes.
Atyrin, që nga viti 1912, ka tran me boj. Në çdo Shqipëri të re, e vutre, edhe djeli thot, në Shqipëri të re. Kohë kur njeriu normal, me drejt i gjoj njeriu i thot, e po, sa e vjen një kohë t'il, nuk do s'plajnë, do t'më nga gjaku dhe nga i dutësit. Një po ata vazhdojnë. Dali nga dheu, thrasin roft më dheu. Po është traftorët. Me foltore, pa foltore. Këto janë detajet vogla. Dhe urdhëroni tani. Ne traftorët, po u falë kemi sot një copë më dheu, nga më dheu i këtyre, që si pas logarive të më dhetarve, na qen ka 600-700 milionë. Se shifrat që i lyin me vajgurin e gjuhës së urrejtjes tyre janë lloj-lloj, e keni parasysh. Në këmbim të investimi që na qen ka 80 apo 120 milionë. Sepse kështu thon letrat, këngulin mufot dhe qufot. Në të vërtet, ne s'po falim asgjë, asnjë metër tokë. Por po japim të drejta zhvillimi mbi një pronë shtetërore, ku pikërisht pse shteti është pronar, shteti për herë të parë është dhe ortak me një investitor të huaj, i cili gajën e ti nuk do t'investoj as 80, as 120, po 2.1 miliard të paktën. Por më dhetarët, që vinë për i të shkruarës, ngarkuar me misionin e asaj poshtërsis vjetër, ortakut shtetë, ja numërojnë të vlerën e pronës. Ndërsa investitorit i zënë veç, vetëm likuiditetin që a i deklaron si financim, i gatshëm për fazën e parë. Dhe duke qenë se turpin këta të pa udhë, e kanë ngrënë me bukën e pavarësis, plot 100 vjetë më parë, i qajnë daullet e veshit miletit, që dhe taksat na që nga falur të tëra. Po jo, more, asgjë nuk është falur. Janë plot 1.069 miliard euro që shteti shqiptar do të përfitoj nga të vëshëja, nga tatin fitimi dhe nga kontributet tjera. Ndërsa taksa e ndikimin në infrastrukturë nuk falet, por është kontribut i ortakut shtetë, i cili zotron 33% të aksioneve. Dhe këtë 33% nuk ndryshon në asnjë moment, ndërkohë që kjo të akushtet i futur në këtë investim nga ne traktorët për që një pranishëm aty në emër të gjithë taksa paguzve shqiptarë, ka veto për të miratuar buxhetin në dispozicion të këti projekti, si dhe të borgjit dhe të çdo vendimarrje në rësi.